Ron, foto që të dita e kodrët, foto që dita kodrët e vaksinimit, janë rreth 200-250 mesatarisht vaksinime në ditë, ndërkohë edhe sot është planifikuar po ashtu njëti numër, diku te 250 vaksinime dhe me sot mbyllet vaksinimi, me sot dhe nesër mbyllet vaksinimi i stafit të kujdesit shtatorë në spital. Në fakt vaksinat janë dhe do vazhdojnë përderisa ne kemi planifikuar edhe ditë vazhdim edhe shtun e të diel vaksinimin e stafit mjekësor dhe në vazhdim parsori. Ambienti në dy ditë shtunë të diel për shkak të ndeshjeve do spostohet drejt drejtorisë sonë dhe në vazhdim do vazhdojmë edhe një herë në pallatin e sportit. Besojmë që ditën e diel vazhdon parsori së bashku me stafet e tjera të spitalit psikiatrik që komunitare dhe personat e cilët mund të kenë ndryshuar mendim dhe mund të rikthehen edhe një herë për vaksinim. Me planifikimin ton rreth 4 ditë na duhet për gjithë zonën e Veriut të mbarojnë vaksinimin e stafit parsor. Në fazën e parë të vaksinimit janë diku te 1100 vaksina. Pas 3 javësh është faza 2 e vaksinimit të personave që kanë marrë dozën e parë. Për dozën e dytë ndërkohë do vazhdoj edhe në qendra shtatësore në vazhdim për moshat 70+ dhe moshat 80+.